Përshëndetje nderuar shikues, këto janë lajmet e mesditës këtu në Top Channel. 21 vjet më parë në fshatin Reçak në Kosovë u krye një ndër masakrat më mizore në Europë që pas luftës së dytë botërore. 45 banor civil shqiptar, gra të moshuar e fëmijë u vranë nga paramilitarët serb. Ish ambasadori i OSBE-s William Walker u bë zëri i Kosovës atë 15 janar të vitit 99, duke denoncuar botërisht genocidin. Masakra çoi drejt ndërhyrjes së NATO-s. Sot Walker është rikthyer për omazhe në Reçak bashkë me presidentët e Kosovës dhe të Shqipërisë. Në këto momente në shtimje ai është duke folur në një ceremoni përkujtimore. E ndjekim për pak çaste. I compared the people who continue to deny the Rachak massacre I krahasoj njerëzit të cilët vazhdojnë ta mohojnë masakrën e Reçakut to those people who still believe the earth is flat. me ata njerëz të cilët akoma besojnë se bota është e rrafshtë. And there are some. Dhe ka shumë. I think the evidence is overwhelming that the earth is round. Është masive se bota është e rrumullakt. There are people, a few, who still believe man did not go to the moon, Njerëz të cilët besojnë se njeriu kur s'ka shkuar në hon, that it was a total fake. që ka qenë mashtrim total, Again, in spite of all the evidence. edhe përkundër gjitha dëshmive të cilat prezantohen. The evidence of what happened in Rachak on that very bad day, Dëshmia që rreth asaj se çka ka ndodhur në Reçak në atë ditë të keqe, overwhelming. është masive. I realize there are younger people, E kuptoj se ka njerëz të ri, people who were children when that happened, who now are young adults but might persona not të cilët kanë really qenë fëmijë kur ka understand ndodhur what kjo, Rachak was. të cilët nuk mund plotësisht me kuptu se çka ka ndodhur në Reçak, And they hear people with titles edhe saying it was a fake. kur dëgjoj njerëz që kanë tituj të mëdha e thonë se ka qenë një mashtrim. So I come to Kosovo, to Rachak, every year Në Kosovë, në to Reçak, try and convince everybody I meet Rachak was not a fake. Rachak was not a lie. Se cilit që takoj se Reçaku nuk është mashtrim, Reçaku nuk është gënjeshtër. And what happens here, the truth has to be known Edhe e vërteta duhet të bëhet e ditur by all responsible citizens nga gjithë of Kosovo, qytetarët përgjegjës of të Albania, Kosovës, të Shqipërisë, of Serbia, Serbisë, of London, of të Anglisë, Berlin, of all the countries of Europe, të gjitha shteteve and of të course, Evropës, obviously, of my own country. e duhet filluar edhe me shtetin tim. As I said, I have been a little disappointed that Kam qenë pak I pakënaqur, siç e thash, it took the international community 20 years to start showing up here. I ka ju desh më shumë se 20 vjet komuniteti ndërkombëtar që të filloi të vijë këtu. I was pleased to hear last night that the Kint Isha I issued a statement declaring the Rachak kënaqur me dëshminë incident a që massacre and a crime. u lëshua dje që cila thotë se Reçaku ishte masakër dhe krim. It's better too late than never. Ma mirë vonë se kur. Ishte ish ambasadori William Walker duke folur në një ceremoni përkujtimore në shtimje për masakrën e Reçakut. Më herët ai ishte me presidentët e Kosovës dhe të Shqipërisë për të bërë homazhe. Le të ndjekim çfarë kanë thënë Thaçi dhe Meta. Ishte një përgjegjësi për dhe I detyrim imi për të qenë sot këtu, së bashku me presidentin e Republikës Kosovës, zotin Thaçi, edhe me gjithë ju, për të përkullur me nderim të pakufishëm përpara kujtimit të fëmijëve, të moshuarve, të banorëve të Reçakut, të masakruar barbarisht 21 vite më parë në një akt që nuk po të përmbledhej më sakt se sa në 3 fjalë, siç bëri 21 vite më parë këtu ambasadori Walker në krim kundër njerëzimit. Çdo përpjekje për të mohuar jo vetëm masakrën e Reçakut, po çdo masakër tjetër në këtë rajon nuk është gjë tjetër veçse një rrezik për riciklimin e dhunës
gjithmonë duke kërkuar drejtësinë që shteti serbisë duhet t'i jap llogari herët avon për gjenocidin dhe spastrimin etnik që ka kryer në Kosovë. Edhe tendenca e fshehjes apo edhe mohimit mbi të gjitha të krimit nga autoritetet e Serbisë, në veçanti të masakrës së Arçakut, është një sjellje e mentalitetit e Slobodan Miloševićit, por në të njëjtën kohë kjo sjellje e autoriteteve shtetërore të Serbisë ka ardhur edhe si rezultat për fatkeq i heshtjes ndërkombëtare për masakrin e Arçakut, që për 20 vite të tëra përposa ambasadori Walker nuk vinin për të vizituar dhe sensibilizuar këtë masakër, kështu që ishte edhe një shtytje dhe guxim i autoriteteve të Serbisë që të pretendojnë se mohori masakrin e Arçakut, por nuk ka njëri në botë që mund të mohon krimin kundër njerëzimit që ka kryer Serbia. Një shpërthim bombule gazi tronditi këtë mëngjes banorët e një pallati në Yzberisht të Tiranës. Dy punonjëse të një biznesi mbetën të plagosura dhe policia po heton mbi shkaqet e shpërthimit. Një bombull gazi ka shpërthyer mëngjesin e së mërkurës në një furrë buke në zonën e Yzberishtit në Tiranë, ku si pasojë janë lënduar 2 persona. Një prej punëtorëve, Ardiana Mesi, e cila është dëmtuar në sy dhe ka djegje në trup, si dhe Klodiana Simeci, bashkëpronarja e biznesit, që të dyja kanë marrë mjekim në spital. Dyshohet se shpërthimi ndodhi si pasojë e rrjedhjes së gazit. Në biznes ka patur 2 bombula, 20 litërshe dhe grupi hetimor po kontrollon nëse kanë qenë të kolauduara apo jo. Ngjarja ndodhi rreth orës 7:25 minuta, kur punëtorët sapo e kanë hapur dyqanin. Shpërthimi i bombulës së gazit ka shkaktuar shumë dëme materiale duke shkatruar plotësisht biznesin në rrugën 3 Dëshmorët në Yzberisht, ku funksiononte në katin e parë të një pallati. Fatmirësisht nuk ka banor të lënduar, por ngjarja shkaktoi zhurmë me panik duke i tronditur fqinjët. Policia ekzekutoi 27 nga 38 urdhër arrestet pas hetimeve për dëmet e shkaktuara nga tërmeti në pallatet e Tiranës. Mes të arrestuarve janë ish-kryetarët e komunave të Kasharit, Besnik Fuqia dhe ai Farkës Fatbardh Plakut. Arrestuar janë ndërtues, kolaudues dhe inxhinier objektesh që dyshohen për shpërdorim detyre gjatë ndërtimit të godinave. Prokurorët firmosën 38 urdhra ndalimi këtë të martë në kuadër të hetimeve për dëmtimet që ka shkaktuar tërmeti 26 nëntorit në Tiranë. Policia e kryeqytetit dhe ajo e shtetit kanë ekzekutuar 27 urdhër arresti, ndërsa 11 të tjerë vazhdojnë të jenë në kërkim për dyshimin e shpërdorimit të detyrës. Një grup i përbër prej 3 prokurorësh dhe shumë oficer të policisë gjyqësore kanë vënë në hetim ish-drejtues të komunave në Tiranë, ndërtues, kolaudues, drejtues teknik, inxhinier dhe arkitekt të dyshuar për shpërdorim të detyrës. Burimet i thanë Top Channel se nuk është shkaktar vetëm tërmeti për dëmtimin e 10 ndërtesave në kryeqytet, por edhe cilësia e dobët e këtyre objekteve. Sikur se thot Prokuroria e Tiranës në rrugë zyrtare, gjatë hetimit janë evidentuar ndërhyrje të padrejta në strukturën e disa objekteve të shkatruara nga tërmeti. Prokuroria po ashtu ka bashkuar në një të vetme dosjet për sa i takon objekteve të shkatruara dhe të shpallura të pabanueshme në Tiranë në zonat e Farkës, komunës së Kasharit, bashkisë Vorë, zonës së Kombinatit dhe liçenit të Thatë. Ndërkohë që sikur se thuhet në rrugë zyrtare, Prokuroria ka bashkëpunuar me krimin ekonomiko-financiar me policinë e Tiranës dhe ka evidentuar si shkelje duke dyshuar se të ndaluarit, por edhe ata që po kërkohen ende kanë shpërdoruar detyrën sipas nenit 248 të kodit penal. Dhe për këtë vepër kanë përfunduar në drejtorinë e policisë së kryeqytetit edhe ish-kryetarët e komunave, Fatbardh Plaku, Besnik Fuqia dhe Faik Fejzo. Prokuroria thot se nga aktet e ekspertimeve konstatohen probleme në zbatimin e muraturës, si edhe që kompanitë zbatuese nuk kanë respektuar kushtet teknike të zbatimit gjatë ndërtimeve. Në dosje të objekte tipi mungojnë projektet, gjithashtu nuk gjenden studimet sismologjike, nuk administrohet oponenca teknike, po ashtu mungojnë dokumentacionet për të caktuar mbikëqyrësin e punimeve, mangësi ka edhe në aktet e kolaudimit apo edhe aktet e marrjes në dorëzim të sheshit të ndërtimit. Burimet i thanë Top Channel se janë sekuestruar dokumente në komunat dhe dosjeve u mungojnë shumë prej tyre, arsye që kanë çuar në arrestimin e ish-kryetarëve që dyshohen për shpërdorim detyre apo falsifikim. Organi akuzës ka ende në hetim objekte në Dajt, Kamës dhe në njësi numër 12 këtu në kryeqytet, si edhe kanë në hetim persona për të cilët pritet të ketë sërish fletë arreste.
Pritet që së shpejti të ketë zhvillime të reja edhe nga një prokurori tjetër, sikurse është prokuroria e Krujës, që veç disa ndërtuesve dhe kolauduesve po heton dhe sa i takon shkatërimit të një shkolle atje. Kjo shkollë menjëherë sapo ishte rikonstruktuar u shkatërua nga tërmeti, pavarësisht se ishte konsideruar e sigurt dhe brenda parametrave teknik. Por Top Channel mëson sot se nga hetimi i prokurorisë së Tiranës pas Farkës, Kasharit edhe Vorës do të shtrihet tek zona e Freskut dhe në Kamës. Kemi në lidhje direkte tani gazetaren Anila Hoxha. Anila, përshëndetje, mund na japësh më shumë detaje? Përshëndetje, në fakt ka shkuar në 28 numri i të ndaluarve me urdhër të prokurorisë së kryeqytetit në vazhdon e hetimeve të dosjes së etiketuar nga grupi hetimit si dosja Tërmeti. I fundit i arrestuar është ndërtuesi Fejzo Dyrmishi, ndërkohë që urdhri i ndalimeve nga 38 persona ka shkuar në 41 të dyshuar, kryesisht për shpërdorim detyre, por edhe për falsifikim të dokumentave. Grupi i hetimit së bashku me drejtorin e policisë së kryeqytetit dhe kryeprokuroren e Tiranës, zonjën Elizabeta Imeraj, kanë njoftuar se në orën 13 do të dalin në një konferencë për shtyp, ku do të japin detaje për të gjithë implikimin dhe dyshimet e drejtuara dhe të adresuara ndaj personave të ndaluar, por dhe të tjerëve që vazhdojnë të jenë në kërkim dhe për të cilët policia ka ushtruar kontrolle gjatë mbrëmjes së kaluar, si dhe gjatë mëngjesit të sotëm. Bëhet me dije se mes ndërtuesve është edhe Vjolca Oxolli, e ndaluar me urdhër të prokurorisë së kryeqytetit, një urdhër që është ekzekutuar nga policia e shtetit mbrëmjen e kaluar, po ka edhe një sër personazh të tjerë, kryesisht inxhinier, kolaudues, arkitekt, po edhe ndërtues, emrat e të cilëve ne i kemi transmetuar dhe i kemi raportuar në kohë rekord gjatë mbrëmjes së kaluar për Top Channel, por edhe për Top News. Bëhet me dije gjithashtu se në zonën e Yzberishtit është ndërhyrë në strukturë në një numër të konsiderueshëm të objekteve të shpallura të pabanueshme, është ndërhyrë në strukturën e tyre, ndërsa sa i takon faktit të falsifikimit të dokumentave, nga kqyrja dhe nga sekuestrimi i një sër dosjesh të marra në institucionet ndryshme, rezulton se këto dosje kanë mangësi të konsiderueshme në dokumentacion, që ka shtyr grupin e hetimit që të ngrej dyshime edhe për veprën e falsifikimit të dokumentave. Po nga ana tjetër vazhdon kqyrjet, po edhe veprimet hetimore të prokurorisë dhe të drejtorisë kundër krimit ekonomiko-financiar, sa i takon shumë objekteve të tjera të shpallura të pabanueshme në zonën e Freskut, po edhe në zona të tjera të cilat po hetohen. Nga ana tjetër pritet që në orën 13 Prokuroria e Tiranës dhe Drejtoria e Qarkut të kryeqytetit në konferencën për shtyp të lëshojë dhe një thirrje për qytetarët, të cilët edhe pse nuk kanë rreshtur së paraqituri pranë prokurorisë me kallëzim me përkatëse, do të bëhet një thirrje dhe apel që ata qytetarë që mendojnë se kanë problematik me dokumentacionin e objekteve të shkatruara të paraqiten ose pranë policisë së Tiranës ose pranë prokurorisë së Tiranës për kallëzim dhe për denoncim, referuar madje edhe dëmtimeve të shkatruara në pronat e tyre. Po, Arti. Mirë, Anila, të falenderoj për këtë informacione, do të presim në vijimësi për të marrë të tjera lajme. Me uljen e temperaturave janë shfaqur problemet nga ngrica sot në Korç. Kemi në lidhje gazetaren Doriela Çule. Të përshëndes, çfarë pasojash ka sjell në Korç ngrica, Doriela? Përshëndetje, në fakt për gjatë ditëve të fundit thuaj se pjesa më e madhe e qarkut juglindor ka patur prezencë të mjegullës, e cila ka vështirësuar qarkullimin e automjeteve në disa prej akseve nacionale, sidomos ai Korç-Kapshtic, ka qenë mjaft e vështirë situata, ndërkohë që ulja e ndjeshme e temperaturave të cilat kanë arritur disa gradë nën zero pikërisht mëngjesin e sotëm ka shkaktuar prezencë të një shtrese akulli në rrugët dhe trotuaret e qytetit. Përjedhoj të këtij fenomeni ka patur persona që janë dëmtuar pasi kanë rrëshqitur. Sipas të dhënave që kemi marrë nga Spitali Rajonal i Korçës, 19 persona janë paraqitur gjatë paraditës së sotme me fraktura dhe dëmtime të ndryshme, ndërkohë që një prej tyre do transportohet drejt Tiranës për mjekime të specializuar. Aktualisht situata është disi më e përmirësuar, orët e para të mëngjesit kanë qenë edhe më të vështira, ndërkohë që nga ana e policisë apelohet që drejtuesit e mjeteve të kenë kujdes gjatë lëvizjes së tyre në akset nacionale
profesionale dhe jo vetëm, ndërsa edhe instancat të tjera kërkojnë që qytetarët të tregojnë të kujdesshëm dhe të shmangin sa më shumë lëvizjet për shkak të këtij moti që është ndoshta dhe disi pa zakont, pasi prezenca e akullit në rrugë pra ka qenë e papritur, ka nisur mëngjesin e sotëm dhe qytetarët janë gjetur të papregatitur përballë kësaj situate e cila për shumë prej tyre është shoqëruar edhe me pasoja. Mirë, të falenderoj, ishim live me Dhoriela Çulen nga Korça. Ndërsa ulja e temperaturave në Bulqiz ka shtuar fluksin e pacientëve me viroza stine dhe urgjenca e spitalit punon çdo ditë jashtë kapacitetit. Në spitalin e qytetit Bulqizës është shtuar fluksi i pacientëve që paraqiten me simptomat e virozave të stinës. Në urgjencë ka më shumë pacientë se ç'lejon kapaciteti. Më të prekur rezultojnë fëmijët dhe grup mosha e tretë. Sipas drejtorit të spitalit Aziz Jella, çdo ditë kërkojnë ndihmë mjekësore 30 deri në 40 pacientë. Me fillimin e këtij viti ka qenë një fluks në rritje i virozave. Numri deri në këto momente ka qenë rreth 150 raste. Më të prekurit kanë qenë moshat pediatrike. Nuk bëhet fjalë për epidemi, por fluksi është në rritje. Mjeku kërkon që të prekurit nga viroza gripale të bëjnë kujdes duke marrë mjekimin e duhur dhe të shmangin lëvizjet. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Në Vlorë ka nisur puna për një projekt që do të përmirësojë infrastrukturën e ujrave të zeza. Ne do të kemi tani në lidhje direkte kryetarin e Bashkisë së Vlorës, Dritan Leli. Përshëndetje, zoti Leli, në çfarë fazë është ky projekt? Përshëndetje. Atëherë ky është projekti i kërkesës së madhe të gjithë qytetarëve të Vlorës, po mbi të gjitha, projekti i gjithë atyre që kanë vizituar Vlorën dhe është garancia për sezonin e ardhshëm turistik që parashikojmë që të jetë sezoni më i suksesshëm i viteve të fundit. Fal një mbështetje të jashtëzakonshme të qeverisë shqiptare, në përkujdesin personal të kryeministrit Rama dhe me një koordinim të shkëlqyer të punëve midis Ministrisë Infrastrukturës e Energjisë, Drejtorisë së Përgjithshme të Ujësillës Kanalizimeve dhe sigurisht Drejtorisë së Ujësillës Kanalizimeve Vlorë, ne kemi arritur të finalizojmë projektin dhe të gjejmë financimin me mbështetjen e qeverisë për të realizuar projektin më të kërkuar nga të gjithë njerëzit e qytetit, nga të gjithë banorët e Vlorës. Dhe ky përfshin stabilizimin e të gjithë ujrave të ndotura që deri dje shkonin në drejtim të lungomares. Fal këtij projekti, garancia për të pasur ujra të zeza është maksimal në lungomar, për të mos pasur më ujra të zeza në lungomare është maksimale. Pra me këtë projekt ne i themi stop ndotjes me ujra të zeza të gjithë vijës bregdetare të Vlorës. Është një financim rreth 4.6 miliard lekë të vjetra, i cili ka filluar që në shtator të këtij viti dhe është duke pasur fazën e vet të realizimit të punimeve që po ecën me një ritëm të kënaqshëm dhe në fund fare do të bëjë që të gjitha ujrat e zeza që deri dje shkonin në drejtim të lungomares të futen në sistemin e kanalizimit të ujrave për të shkuar në impjantin e ujrave të zezave, të cilën fal mbështetjes së delegacionit evropian ne kemi përfunduar pak kohë më parë. Dhe kjo është në fund fare ajo thirrja garantuese për të pasur më shumë turistë, sepse në Vlorën e këtij viti do të kemi zero ndotje përgjatë vijës bregdetare në projektin më të kërkuar të shqiptarëve, më të fotografuar të gjithëve, ndonjëherë të diskutuar shumë, që është kthyer në suksesin e madh të investimeve në infrastrukturën urbane, siç është ai i lungomares në Vlorë. Qartë, zoti Leli, ju falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë në Top Channel. Të dhënat e fundit të Instatit tregojnë se mesatarisht nga Shqipëria ikin 46.000 persona në vit dhe ata që largohen nga vendi nuk janë vetëm të rinj, por edhe profesionistë si mësues, infermier, mjek dhe inxhinier. Instituti i Statistikave Instat publikoi së fundmi të dhëna që tregojnë se nga vendi po largohen mesatarisht në një vit gati 46.000 persona. Veç të rinjve po e lënë Shqipërinë edhe klasa e profesionistëve, si infermier, inxhinier, mjek dhe mësues. Sipas statistikave, në 8 vitet e fundit kanë ikur në perëndim rreth 370.000 qytetarë. Ardhmja e adheut është rinia, e njerëzit shumë në shkollë. Po i kënë dhe ato, që të bëhet? Drejt greminës. E keni shkuar ndonjëherë emigrimin në mend? Unë jo. Po fëmijët, po e mendojnë? Fëmijët po. Pse? Pse, ja shkon për në gjithë ditën për shembull.
edhe je baj 10.000 lek. Po ikin të rinjt, të diturit. Edhe ne do hikem. U dhe mbaru qoftë. S'kan pse të jetojnë këtu. Ti vetë ku do të ndërtosh të ardhmen tënde? Këtu. Jam shkollë para dite, të sportet, këse mas dite jam punë. Ande jashtë është, do me thënë, jeton për të punuar, vetëm punuar, kurse këtu punoj që të jetosh. Se ikin të rinjt dhe të diturit arsimuarit? Po qarë të bëjnë, nuk e dëgjon njeri. Kush do mbetet këtu? Ne. Ne doroj. Edhe juve ikni. Ama po e morën të rinjt, dje se të gjithë do kthehen. Studioj për psikologjisë, atë që përmbaroj dhe mastrin, do të goxha punë që të futesh tamam në profesion. Po jashtë? Po jashtë do shtosh me lehtë edhe nëse nuk ke profesion në shpjesa e pagesës. Po në call center punoj për pagesa këtu, po ta mendosh me pagesën jashtë është ndryshimi si nata me ditën. Është diçka që është bërë për gjithë, vetë kjo pjesa e demotivimit. Çfarë viti jeni? Viti fundit. Ku do studiosh? Jashtë në Gjermani. Pse? Sepse ka më shumë mundësi, shkolla më të mira edhe të gjitha. Pse po ikin të rinjt, të arsimuarit? Pagat e ulta edhe asgjë s'është në vendin e vet. Sipas Eurostatit, 50% e të larguarve janë nga 18 në 34 vjeç, pra mosha që është e aftë për punë. Emigracioni po shkakton mbyllje të shkollave, plakje të popullsisë dhe ulje të numrit të lindjeve, duke bërë që me këto ritme, deri në vitin 2030, numri i shqiptarëve të zbresë në 1 milion. Në Iran është arrestuar personi që filmoi goditjen me raket të avionit ukrainas. Irani ka thënë se ka arrestuar personin që ka filmuar momentin kur urrëzua avioni ukrainas me pasagjer pas sulmit me raket. Besohet se personi i cili është ndaluar do të përballet me akuza të lidhura me sigurinë kombëtare. Fluturimi i PS-752 u urrëzua pak minuta pas nisjes, pasi avioni u godit nga një raket në Teheran, duke lënë të vdekur 176 persona në bord. Irani tha se e rrëzoi avionin gabimisht dhe ka njoftuar për arrestimin e 10 personave lidhur me këtë incident. Presidenti iranian Hasan Rohani tha se hetimet e vendit të tij do të vëzhgohen nga një trup speciale. Ky nuk do të jetë një rast i zakonshëm, e gjithë bota do ta shikojë këtë gjykat, ka deklaruar ai. Rohani po ashtu ka thënë se për këtë rast tragjik nuk duhet fejsuar vetëm një person. Nuk ka të bëjë vetëm me personin që ka nisur sulmen, por edhe me të tjerë që janë përgjegjës, ka thënë ai. Irani fillimisht e mohoi se avioni ukrainas ishte qelluar nga një raket, por më vonë tha se një raket u hodh nga sistemet mbrojtëse të Iranit. Pasi disa video u publikuan në rrjetet sociale, analistët filluan të kishin dyshimet e para se avioni u qellua nga një raket. Presidenti Donald Trump e ka bërë vrasjen e Sulejmanit tem kryesore në takimet elektorale së fundi. Ai tha se demokratët po ja mohojnë meritën për vrasjen e generalit iranian. Donald Trump është ankuar në një tubim elektoral në Milwaukee se demokratët nuk po japin atij meritet për vrasjen e liderit terrorist iranian Qasem Soleimani. Presidenti madje përdori dhe një gjuhë të ashpër ndërsa ju referua generalit iranian të ekzekutuar në një sulm me dron në Irak, që sipas tij kishte vendosur autobomba që kanë bërë që ushtarët amerikanë të humbasin gjymtyr, të lëndohen rënd dhe të humbin madje edhe jetën. Ai ishte mbreti i autobombave, një numër i madh njerëzish sot nuk kanë gjymtyr për shkak të atij biri bushtre. Ata thanë, ai ishte kërcënim i qëndësishëm, por a është fakti që ai ka vrarë qindra e mira njerëz dhe mira amerikan dhe ka vrarë e plagosur mira e mira të tjerë i qëndësishëm? Ligjvënësit demokratë kritikuan presidentin ditët pasi Soleimani u vra, duke pretenduar se ai nuk i kishte njoftuar për sulmin dhe insistonin se nuk ishte të dhënat mjaftueshme të inteligjencës që të tregonin se Soleimani po planifikonte një sulm ndaj amerikanëve. Kongresi madje miratoi dhe një rezolutë që kufizonte fushvepërimin e Trump në Iran e kërkonte që çdo vendim të merrej me miratimin e këtij të fundit. 60 persona u lënduan në Los Angeles si pasojë e një incidenti, një avion me probleme derdhi karburanti në ajër. Të paktën 60 persona mes tyre 20 fëmijë lënduar let pasi një avion me probleme mekanike është detyruar të lëshojë një pjesë të karburantit mbi një zonë të banuar në periferinë e Los Angeles. Të gjithë të lënduarit nuk janë në gjendje të rëndë dhe kanë pësuar mbi të gjitha format të forta irritimi në sy. Pjesa më e madhe e fëmijëve kanë mbetur të lënduar kur një pjesë e karburantit të hedhur përfundoi në këndin e tyre të lorave në një shkollë fillore. Avioni Delta ishte nisur nga aeroporti ndërkombëtar i Los Angeles dhe ishte drejtuar për në Shanghai, por papritur është detyruar të kthehet në aeroportin nga u nis për shkak të një defekti. Administrata Federale e Aviacionit tha se po hetonte incidentin dhe se kishte procedura të posaçme për lëshimin e karburantit për avionët që operojnë në aeroportet kryesore amerikane.
Këto procedura kërkojnë që karburanti të hidhet mbi zona të përcaktuara të papopulluara, zakonisht në lartësi të mëdha, në mënyrë që karburanti të atomizohet dhe të zhduket para se të arrijë tokën. Në tre ishujt të Greqisë, ku tani në dimër ka më shumë emigrantë se sa banor, vijon të ketë tension. Javën që vjen është planifikuar proteste përgjithshme banorëve që kërkojnë zgjidhje nga qeveria, por edhe ndihmë nga Bashkimi Evropian. Ndjekim për më shumë Aleksandër Marku. Thuajse të përditshme po bëhen reagimet e tensionuara të banorëve të zonave të ndryshme të Greqisë dhe sidomos të tre ishujve të Egeut, Samos, Chios dhe Lesvos, sa i përket çështjes së emigracionit. Këtyre reagimeve nuk u ka shpëtuar as vendosministri grek i punës, që është pritur me fishkëllima dhe brit mazemërimi nga banorët e Chios gjatë hyrjes së tij në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, ku tema kryesore ka qenë pikërisht protesta për krijimin e qendrave të mbyllura për emigrantët dhe refugjatët në ishujt e Egeut. Megjithëse qeveria greke po përpiqet të transferojë mijëra emigrantë në Greqinë kontinentale, banorët e tre ishujve në fjalë me kampet e tyre të emigrantëve tashmë të mbipopulluara protestojnë vazhdimisht për gjendjen në të cilën ndodhen, ndërsa fluksi refugjatëve që vijnë nga brigjet turke nuk ndalon. Numri i banorëve e vendas arrin në 7.000 vet tani në ndimër, kurse i emigrantëve dhe i refugjatëve shkon në 9.000 vet. Javën që vjen është planifikuar në këto tre ishuj proteste përgjithshme banorëve që kërkojnë zgjidhje nga qeveria, por dhe ndihmë nga Bashkimi Evropian. Nuk mund të flasim sot për mungesë fondesh, por për një indiferencë të qëllimshme për të ndihmuar këta njerëz. Greqia vazhdon të jetë në vijën e parë të krizës së migracionit në Europë, duke pranuar gjatë vitit që kaloi mbi 60.000 emigrantë nga Turqia, të cilët vijnë kryesisht nga zonat e konfliktit në lindjen e mesme, por dhe nga Afrika e Veriut, me synim Europën qendrore. E ndërsa për disa mijëra pasi vinë, fillon kalvari i vonesave për të marrë kërkesën e azilit dhe pritja në kampe me kushte shumë të vështira, shumë të tjerë nuk arrin të realizojnë ëndrrën e tyre që ndërpritet në mënyrë tragjike në ujërat e Egeut apo mes dheut. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku.